Po ta shikues po na sheni, po besoj edhe ju të gjithë. Jam bashk këtu me sopranon Besa Lugiqin. Kemi arsye Besën ta ftojmë shumë shpesh në studio për të folë për gjëra të mira, për interpretime të mrekullueshme që i bën. Por këtë herë kemi një arsye edhe më shumë, ngase me interpretimin e saj vetë 300 artisteve të tjerë, lirisht mund të themi që e ngretën në këmbë Sofjen. Mirë se erdhe Besa. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjeta. Faleminderit. Para se të flasim domethënë për eksperiencën, për interpretimin të cilin ju e bët, ne kemi përgatitur një profil të shkurtër rreth sukseseve dhe arritjeve të shumta të cilat i keni pas. Po besoj që pajtoheni që ta ndjekim bashkë. Faleminderit shumë, patjetër. Çmime të shumta, Besa, interpretime të shumta dhe nuk e di, pak vende po besoj që kanë bet ku s'ke qenë pjesëmarrëse dhe ku s'ke rëmbyer çmime. Mendoj që jo, derisa e pash gjithë këtë rikapitulim, mendova që nuk ka qenë lehtë, pavarësisht gjithë këtyre angazhimeve. Sigurisht ka gjithmonë vende, ambicie, synime, po që është një punë e madhe deri këtu, me të vërtetë. Kishim haruar diçka ne këtu? Jo. Unë kisha ndoshta diçka akoma. Po më duket Verdi rreku jam që isha në Maqedoni. Si duket unë kam haru me shkru, se unë e shumë shpesh haroj me ishtu performancat e mija. Më ndej në Tajland, ka qenë një eksperiencë jashtëzakonisht e bukur bashkë me Filharmoninë e Kosovës, një bashkëpunim. Çfarë biografie, çfarë CV-je, sa shumë, do më thënë, në skenë, si ku përshikoje në një sopran në kështu botërore, internacionale. Dhe është internacionale botërore. E që kanë më shumë ato? Në fakt, po, është punë e madhe, është punë e madhe. Besoj që se cila prej këngëtareve duhet me synu ma shumë e ma shumë, sepse duhet me u knaqë me ato që kemi. Po që është knajtësi kur isha gjithë këtë punë, gjithë këtë gjithë arritje, gjithë këto suksese. Nuk është e lehtë të jesh soprano, kërkojnë shumë punë, kërkojnë shumë mund dhe shumë përkushtim. Është e vërtetë, është investim konstant. Nuk është qa që thjesht sa duket kur isha në skenë, sepse nuk është investimi vetëm në këndim, është investim gjithashtu në gjuhët që do të interpretosh, në ndërtimin e karakterit, duhet me lezu shumë libra që me zhvillu imaginatën në mënyrën që është tiki me interpretu një personaj. Dush me qenë aktore një kosisht? Absolutisht, dhe njëtë në kohë në përmes detajve që ti lezan duhet me vendosë në personajin tëndë. Ma ndej është një rutinë e përditëshme që duhet vokaliza çdo ditë, me mbajt në shape, do më thënë, me mbajt zërin gjithmonë në konstant, form. Konstant në form, po. Dhe kjo nga njëherë është pak e lodhshme, sepse jo çdo ditë e ki disponimin, por që kur e mendon, ma ndej performansën është diçka që ti duhet pa tjetër me kalu në për te. Sepse nuk mundesh këte këngëtarët, nëse njëherë nuk këndon, e vrenë ti vetë që nuk është diçka mirë. Nëse të dytën herë, nuk, të më të ditën e dytë nuk ushtran, e vrenë rreti jëtë, të tretën e vrenë edhe publiku, mandej. Kështu që duhet vështirë me u rikthy prapë. Absolutisht, është diçka, sikur fitnesi, sikur sportistët, është një gjendje që në zërin dhe muskulatura dhe trupi është në harmoni, që ti duhet një farë mënyre me kriju balans me styre, që me mri, mandej me performu lehtë, sepse ne duhet me memorizu shumë. Për shembull, unë gjatë gjithë kohës kam partitura diku rreth 500 faqe për 2-3 javë, me mësu shpejt, në gjuhë të ndryshme. Që është roli tash që jam me Tchaikovsky, në rusisht, Tatjana, do të thonë Eugen Onjekin në Shtopera. Edhe është super sfidë për mua, por që kam fillu përgatitjet herët, mandej diksioni ndryshon, është një gjuhë që nuk e njoh. Duhet me fillu leksione për gjuhën që me ditë mandej fjallën ose me u përkthy gati çdo fjallë. Edhe është me ndërtu karakterin për mes
Saj, është punë shumë. Përveç punë shumë mund shumë, po. Por njëkohësisht të ndihmon edhe në mësimin e gjuhëve të tjera. E vërtet, kjo sa është gjuhë arrit me mësu. Jo, nuk më. Kë fundit ishte rusisht jam duket. Jo, aty se besoj që unë kam shkëlqyer ndajherë. Është shumë e vështirë. Nuk i dihet asnjëherë. Do të shtav, nuk është se s'kisha dash, kisha dash shumë i ditë, shumë gjuhë, por që deri tash jam mundu. Italishtën e kam shumë më rehat, normalisht anglishtën. Në frëngjisht e kam bërë disa nivele, gjermanisht gjithashtu, të më thonë gati në çdo rol është dasht me kalu në 2-3 nivele, me shku në kurs, me mësu gjuhë, me ditë rëndësinë e fjalës. Është habitur dikush për shembull në skenë kur të kanë parë e thënë se unë jam shqiptare, po ja po e këndoj në italisht. Jam duke interpretuar në italisht. Kanë menduar që je italiane për shembull. Ka ndodhur kjo? Si nuk e kanë shumë popull faktikisht. Lirisht mund ta themi. Është vërtet, ndoshta kjo gjuha jon na mundson se është më e thjeshtë. Ndoshta kur lidhet me gjuhët e tjera është shumë më lehtë mëson. Nuk e për gjuhën zakonisht në italisht e gjithmonë më thonë më përgëzojnë për çudi. Dhe jam e lumtur për këtë çfarë se në interpretim gati shumica çalojnë tek italishtja sepse janë dopio konsonancat, aksente të ndryshme, zanore tingëllojnë ndryshe. Edhe duhet me ditë vendin kur ato me ndryshuar dhe me interpretuar ç'është duhet. Kështu që jam okay te italisha, është mendoj që është një shumë që... Po shkojmë pak në sopje, dhe thot në interpretimin e fundit të cilin e pate, dhe që vërtet ishte një vepër e përgatitur mjaft mirë, një vepër ku përmbante një numër të madh do thot edhe të ekipës të aktorëve, në qofse mund të them, sepse ata kanë qenë me rolet e tyre, dhe që bëri që publiku të jetë definitivisht në këmbë. Po kjo është e vërtet, ka pas ovacione në këtë shfaqje, sepse është rikthy pas 63 viteve, edhe normalisht që Faust është guxim me marrë me vendosë në skenë, dhe ky guxim erdhi nga regjisori Ognjan Draganov, i cili për diku 6 javë, në mars të vitit të kaluar, është interpretuar për herë të parë. Është një super produksion, mund të them, një investim shumë i madh në kostume, në skenografi, në pjesëmarrjen e artistëve aty brenda, edhe sidomos nga ana regjisoriale. Kështu që kjo ndoshta e bëri gjitha këto elemente e bën që shfaqja të pëlqejë shumë edhe artistët, këngëtarët në skenë mendoj që dhanë maksimumin e tyre në interpretim. Ishte do të një adhurues i cili ka bërë një shkrim të cilin unë po du të thotë me lexue, ka marrë nga faqja, do të thotë duar trukitje për Faustin. Rrallë shohim shfaqje të tilla në skenat evropiane të një shkalle të tillë. Ka stunda nga një shikues entuziast që jeton jashtë vendit. Urime të gjithë pjesëmarrësve dhe faleminderit për mbështetjen të gjithë spektatorëve për të dielën drama. Ishin në pallatin kombëtar të kulturës. Ka pas komente të tilla, mund të them edhe mbas. Ky ishte vetëm njëri prej komenteve. Po, mendoj që me vërtet u prit mirë, sepse jo gjithmonë dhe më thonë është një entuziasm tjilë nga publiku, e shoh dhe në shfaqet që unë shkoj edhe i shoh, ma ndaj bëj krahasimet, me vërtit të njerëzit, ndoshta dhe për shkak të përmbajtjes që kjo vepër ka, është një krye vepër e gëtes, edhe nuk është e thjesht me u të shifru, është mjaft dhe atë përgatitjen e keni bërë vetëm për 5 javë, që nuk duket që është shumë kohë. Po, e vërtit, për një vepër të tillë që është me 5 akte, zakonisht operat janë 3-4, po kjo është më voluminoze, njëhet si grand opera franceze. Mendoj që kemi bu maksimumin tonë për ato 5 javë. Kemi qenë shumë të mobilizuar, prova çdo ditë intenzive. Mandi çka ka qenë e vështirë për mua në këtë situatë, kanë qenë 2 kaste, unë kam qenë vetëm në të dyja. Të më thonë, provat e mija kanë qenë të dy fishuara gjithmonë. Nëse kasti parë ka shku me pushu, unë është dasht me u këthy me kastin e dytë me vazhdu, sepse kam qenë vetëm ja Margarit në të dyja kastet. Pse?
Nuk e gjetët edhe një margarit? Sa kaq. Po, ose besuan më shumë. Shtire dy që unë pësoj në tila raste, por që pësoj për të mirë, sepse e kisha mundësin shumë mandej. Me të regu vetën. Po, me e provu në të dyja mënyra, dhe më të një dy verzionet, në një kast të tilë, në kastin tjezër, edhe gjithmonë, kur ti e përsërit rolin tënë, vjen edhe bëhet ma, mishrohet ma shumë me ty. Pavarësisht që është sfidë, është shumë punë, mandej gjatë gjithë kohës e kisha një super vëmendje, sepse më varej që shka prej meje. Dhe më thonë, nëse unë isha e lodhun, krejt lodhun. Mandej gjatë gjithë kohës e kisha një telefonat në ditë nga drejtori i teatrit. Okej, okay, a keni nevojt një shka? A është shka në regull me ju? Dhe më thonë, se më varej produksioni përshka këtë një personaj. Si kur tishtë edhe një tjetër, do tishtë e ma e qesë. Do të bara, bara ishte komplet të kun në këtë situatë, por që shkoj gjithë shka mirë. Po, si punohet, do të të poflasim për Sofje, për Italinë, për si punohet, do të të në këto vende dhe dalimin që ose mund të bëjmë punën që bëhet në vendin tonë? Në vendin tonë, nëse krasojmë operën, është shumë problem, sepse nuk ende s'ka filluar si e tilë. Kemi pas një tentativë, po ajo nuk mund të quhet që është produkt komplektionis, me që vjen gjysma e ndihmës nga vendet e tjera, në këtë rast nga Bullgaria. Andaj, është pak problem me i vendosë në peshore, sepse është shumë punë me mri deri në këtë nivel kur për 5 javë ti mundesh me vendos një kryevepër si Faust. Nuk mund të them që është e pamundur, sepse unë mendoj që kemi shumë këngëtar. A punojmë këtë drejtim, sepse kjo është rëndësishme. Kjo është shumë rëndësishme. Mendoj që nga viti i ardhshëm do të ketë akoma më shumë projekte dhe duhet të synojmë për të ngritë këtë institucion, sepse ka mjaft këngëtar, ka cilësi, ka mundësi dhe duhet t'i japim mundësi atyre. Ka individ, mirë po. Nuk mjafton që t'jen vetëm individet. E vërtet, qka unë kam vrejt, për shembul, në La Traviata që ishte në vitin e kaluar, kori, për shembul, funksionar shumë mirë. Orkestri ishte mjafton. Që është shumë rëndësishme. Shumë e rëndësishme, është pak kore kanë një tinglim të tilë në rajon, mund t'a them shumë e bindur këtë gjë. Mandej orkestri me përkushtim kanë qenë mjaft solid në interpretim, kanë qenë të sukses shumë mund të them. Mandej këngëtarët me pa eksperiencë, me aqë sa kam pas mundësi, do me thonë, imaginoni kur ata ta kënë rastin në gjithë kohës me qenë në skenë. Të performojnë, të ambientohen, të mishrohen. Ata mund të kënë progres edhe shumë thjesht me u krahasu me botën. A duhet një iniciativë pak më e madhe do të jetë nga të gjithë, duke ju përfshirë dhe juve që ta zhvillojmë këtë pjesë dhe... E vërtet, unë mendoj që po, por tani disa gjana mbarer edhe prej vendimeve të tjerve, sepse janë persona që drejton këtë institucion. Unë me aqë sa kam pas mundësia mundu maksimalisht me kriju kontakte me njerëzit që unë i një, me pru ndihmë nga jashtë, dhe ata e kam bërë në Traviata dhe jam shumë e lumtur për këtë gjë. Thjesht për me ju dhonë mundësi publikut me pa një super performance, të një teatri tjetër. Po, së mund të temi tani që s'kemi publik, nëse një kohë s'kemi pas publik për veprat të tila, tashmë e kemi një publik të informuar dhe bukur mirë të edukuar në këtë fush. Unë mund të temë që janë publiku me entuziasë që në e herë këmë këndu t'i ko. Të më thënë, ata akoma, kur unë i takoj disa prej kolegve, e përmendin këtë fakt, të më thënë, me qëfar entuziasmi ka qenë në salën një tëtori, ato dy ditë. Një mrekulli, edhe mendoj që e meritojnë, edhe duhet pa tjetër me ju dhanë rast me pas mundësina ta me shku në opera. Varet e përmendë edhe salën një tëtori, varet edhe ambienti e sala. Kur e shikon ti një Faust për shumë të realizuar, ashtu si që realizuar në Sofi të Bulgarisë edhe në Prishtinë? E shikon së shpejti? Jo, ndo 70 vite dheri sa salat regulohet. Mendoj që ka që është limiti, nuk e di sa, sepse unë e di që kam dëgjuar që projektive është vendosë se cili ka fituar në këtë konkursin e ngusht të teatrove që të ndërtojnë, teatrit në fakt. Dhe po kërkon kohë dhe risa realizohet projekt, dhe si institucion, si shtëpi, leve na duhet një vend. Nuk mund të improvizojmë gjithë kohës me sala sportive, mandej ato karike nuk kanë qenë shumë të hatshme për tre orë shfaqje.
Kështu që duhet me ju kriju komoditet shikusit edhe aty në artistëve që interpretojnë njëtë në kohë. Besa, jemi në fund. Synimet vazhdojnë. Ambicjet natyrisht që vazhdojnë, sepse kur përfundojnë ambicjet, aty besoj që përfundon edhe karriera. Çfarë s'ke realizu deri tash dhe që mendon që në një të afërme të shpejtë, të shkurtër, do ta realizosh? Të shkurtër, shkurtër, jam bas një jave. Bas një jave jam me Tatianën, do bëton Eugen okay. Onigen që me zi, po pres me debutu. Do të fillojnë provat për këtë rol. Edhe madje do të ketë koncerte të ardhshme, nga viti ardhshëm janë do të përsëritet Faust, La Bohème, do të debutoj një rol tjetër të ri që do të jetë në një vend tjetër. Kjo është norma që për mua është një ëndër, gjithashtu. Dhe jam gjithkohës në punë, në proces që t'i realizoj sa më mirë dhe t'i jam sa më afër personazheve të tyre. Dhe një pyetje fundit, po, atë bëjmë. Ambicie më afat gjasë në po, të thënë ende. Okay. Po. Po, unë mendoj që ambicia ime është që debutoj role, t'i jam më afër punës që po bëj, të njoh më shumë personazhe që do të vinë. Mendoj që kjo është ajo që një artist duhet të kërkojë. Madje ku dhe se si vinë gjërat, mjafton që të jem në skenë dhe të këndoj për mua. Të kanë krahasuar ndonjëherë me ndonjë soprane botërore ose cili është komplimenti që të kanë dhënë që për ty është kompliment duke thënë Besa si kjo soprane ose je në këtë rrugë? Nëse po, e merë si kompliment ndoshta. Po, pa tjetër, po, më kanë krahasuar me disa të ndryshme, por që unë nuk e konsideroj vetën akoma deri në atë nivel, pavarësisht. Mendoj që ato kanë numri me të ikalu domethënë çdo parashikim të interpretimeve të tyre, por gjithsesi është një kompliment. Për mua jam krahasuar shpesh me Renata Scotto, me Tebaldi, me Freni, por që e kë kishe pas dëshirë me te i kalu? Kisha dashur me te i kalu Frenin, por është e pamundur, është. Asgjë, është e pamundur. Shkallët janë të sigurta. Bazamenti po. Vetëm tutje. Turojmë suksese tjera, Besa. Faleminderit që na sjell vepra kaq të mira. Faleminderit juve për kohën edhe për kushtimin. Është një gjithmonë kënaqësi. Gjithsesi. Dhe pak minuta në ndajnë nga lajmet e orës 10, apo, Maksim? Po, e përfundojmë të pjesë të parë, natyrisht me një këngë, e më pas do të rikthehemi.